Sonte përfundon sezoni 3 i emisionit Me Lalin. Autori i emisionit Xhelal Kaqi tha se gjatë gjithë sezonit ka pasur emisione të larmishme dhe të gjitha kanë qenë të drejtë për drejta, duke mësuar arkthim pafund për të gjithë shikuesit e televizionit syt, të cilët janë nga të gjitha vendet shqifolse. Sonte përfundoi ciklin, më duket viti 3 në TV-shyri, është emisioni 37, do më thonë 37 javë kemi qenë live, direkt, po drejt për drejt nga TV-shyri me mysafir të ndryshëm, ma tepër i orientu ka muzika, meq, muzika pak në disponon ma tepër, edhe populli lodh me politika, me mualife të ndryshme. Do më thoni mi shku, për 37 javë kemi qenë se bashku. Sikur se në sezonat e kaluara dhe këtë sezon në studio me emisionin Me Lalin kanë performuar grupe muzikore, muzician, këngëtar të shumë, duke bërë të veçantë secilën mbrëmje shtoi Kaqi. Një rekord pa parë, që s'besoj kush që i kam i thyja të rekord që i kushmëris, është një Zafjeti Shales me Dushin e Bakis, edhe ato shoqet që kenë me të vërtet ata kanë pasë një shikueshmëri të madhe, me që se kuptohet edhe këta djemë të Gjakovës, më thonë, Edi, kushin konë, Valoni, Jetoni, Gentjani, krejta, i falenderoj nga zemra, që shprejnë nga dishmërin, po për të merë këtu. Për sonte në emisionin për mbyllës të kësaj sezone do të performoj grupi mirë njohur Fisniket. Me Fisniket, Magimin, Nina Moti, e komjerën edhe e meritojnë që me të vërtet këta kanë shënu një epokë të muzikës kosovare këtu se Fisniket që legjendar. Sezona e re e emisionit Me Lalin rikthehet nga mesi muajit shtator me risi për audiencën e fituar prej kohësh.